lumea ți-l si. Faci dalor në proporcione, sepse blerja votës nuk u shfaq për herë të parë në farsën e 2023. Jo, ajo është denoncuar nga shqiptarët, mediat shqiptare ndërkombëtare, komisionit e vëzhgimit dhe në raste tjera. Por në këtë farsë, si kur më parë, ndërhyrja ishte atyre për masave të të mërshme, sa që rëzoj euron, monedhen më të fuqishme të Europës, në nivele që ajo nuk kishte përjetuar kur më parë. Pra, kjo është një tipar i industrisë mafioze, shtetërore mafioze të blerjes së votës. Por, farsa elektorale e majt 2013 gërshetoj në mënyrën në të shëmtuar dy stile të farsave elektorale. Stilin e narkoshtetit dhe mafjes së ti me stilin Putin, i cili parakupton përdorimin e të gjitha mjetëve të tjera të shtetit për kontrolin e votës së lirë të qytetarëve dhe ndryshimin e rezultateve. Në dallim nga zgjedhjet më parshme, në këto zgjedhje u rikthye me të gjithë pasojat dhe shëmtinë e tij loja me listat e votimit, përjashtimi i zgjedhësve nga qendrat e votimit nëpërmjet listave të votimit. Partia Demokratike e denoncoj publikisht aktin kriminal elektoral të Edi Rams dhe ministrit familjes së ti, Çuçi, të cilët ndryshuan qendrat e votimit me dokumenta zyrtare të 1.300.000 zgjedhësve. Partia Demokratike e denoncoi këtë akt si një përpjekje brutale për të mohuar të drejtën e votës sipas bindjeve politike qytetarëve shqiptarë. Dita e votimit ishte ditë e përjashtimit të mbi 200.000, së paku, më së paku, të mbi 200.000 zgjedhësve shqiptarë, qendrat e votimit ishin ose emrat e tyre në listat për të votuar ishin transferuar në qytete tjera, në zonat tjera.
pa asnjë paralajmërim dhe në kundërshtim me çdo ligj të vendit. Vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pohon se për këtë shkak nuk votuan ditën e votimit 180.000 shqiptar të zgjedhur, themun, me garanci të plota, si pas kriterit të bindjeve politike. Mediat të cilat për fatkeqësinë e tyre bëjnë, do të thosha, një zhurmë shumë të dëmshme për shoqërinë, me të cilin përpiqen të sfumojnë, të zhurmojnë megakrimin elektoral të përmasave të papara kur në njëherë, të farsës elektorale të vitit 2013, në mënyrë shumë superficiale, interpretojnë se pjesëmarrja me ulcën vitin 2021 vjen për shkakun se opozita spati alternativ, nuk ka gënjeshtër. Më të rëndë se kjo, opozita dhe të gjitha kronikat e medjave gjatë fushatës faktonin se opozita ishte alternativ dhe kishte alternativ për çdo bashki të Shqipërisë. Sa asnjëherë tjetër, se deputet të opozitës pikrisht të armatosur, të pajisur me alternativën e tyre, kërkuan kudo ballafaqim me deputetet e narkoshtetit, më falni, me kandidatet e narkoshtetit, por që s'dolën kur. Tani, me lejoni tu njoh me shifrat. Në vitin 2013, maj 2013, votuan gjithsejt 1.313.000 zgjedhës. Në vitin 2021 votuan gjithsejt 1.570.000 zgjedhës. Pra, në vitin 2021 votuan më pak se në vitin 2023, votuan më pak se në vitin 2021 265.000 zgjedhës. Prej tyre mbi 200.000 ju hoq për arsye politike e drejta e votimit. E ky është këto zgjedhje, këto akte në të cilat do ndalemi edhe në daljet e tjera para jush, janë tipike për zgjedhje të stilit Putin. Tu heqish të drejtën qytetarëve tu për të votuar, vetëm përse ata kanë bindje të ndryshe politike dhe i këtij ke nxjerr ato me dokumentat që shteti marrë në mirëbesim. Përbën një akt kriminal, armiqësor ndaj këtyre qytetarëve, ndaj opozitës, ndaj lirisë së vendit. Partia Demokratike, si theksova më parë, e zotuar të mbrojë votën e shqiptarëve, e konstatoi, denoncoi dhe dërgoi tek skapi i partisë,
skapi partizve të kuptohet që e përcolli si të mori urdhër, por ditë në votimit nuk votuar. Për shkak të listave, 180.000 qytetarë shqiptar. Pra si të shifni, këto zgjedhje janë zgjedhje në të cilat u nërmuar çdo lloj mase, nga kërcënimi me revolën ballë, që do i kemi paraqitur, tek përjashtimi.